Olsi, zemra motrës, sot I po hedh një hap të rëndësishëm në jetën tënde. Sot I po martohesh, por motra jote nuk do që të jetë aty me të sot. Po edhe pse larg jush, sërish ngre një dallim për lumturinë tuaj. Ju uroj veç buzëqeshje dhe lumturi të ketë mes jush. Ada, në sherën e bukur që rezonon sot, mirë se na erdhi në familjen tonë në Ambajon. Po vjen shumë kënaqur që s'jam aty të fundoj, të kërcej dhe të festoj me ju të mirë të mi. Me trashëgim e çifti, ju po fort dhe me madh Linda. Ashtu kemi dhe një kërkesë tjetër që të merrni një valle posaçërisht për lindës, pasi ajo nuk ndodhet këtu sot pranë nesh.
Ka në ka plas të masë. Përshëndetje gjithëve dhe do doja një duartrokitje të fortë. Dhe këtë kam për personat që më kam sjellë mua këtu. Unë sot jam për Nuse. Kush mendon se më ka dërguar mua sot këtu në dasmën tënde? Ne duam që ti ka shijosh këtë surprizë. Atëherë unë po e filloj letrën. Do ju lutesha me jepnit 2-3 minuta kohë se letra është pak e gjatë. Faleminderit edhe një herë, dhe doja të një duartrokitje të nga ikim gjithë emocionet. Bia ime, drita e syve të mi, bekimi dritet mia të zyta, që nga e vështirë të shkruaj këtë letër. Asa lutët nuk e dëgjojnë fjallën time dhe zemra, sa nuk po më plas nga gëzimi për ty. Sa shumë rritë e bukra ime, ai sa sot por më sëron si një zanë e bukur, e lumtur dhe plot jetë. Sa shumë do dëshiroja dhe isha pranteje sot, të fshija lotët e gëzimit, të mbaja vellun e bardhë si bora, duke të thënë se të dua shumë se gjithçka që ekziston. Më fal që sot nuk jam pranteje, më fal që nuk mundem dot të shtot ashtu siç kam ndërruar gjithmonë. Ti e di se mami është gjithmonë pranteje. Jam aty ku zemra jote më sheh dhe e ndjen prezencën time. Nuk do të mbaroja kur duke të shprehur se çfarë ndjenje ka një nën për fëmijën e saj. Ti sot je bërë nën vetë dhe më kupton se sa gjë e bukur është të thuash krijesën tënde pa kushte, të pafundshme. E shtrenjta ime, mami të uron jetë të gjatë, të trashëgohesh dhe dëshiroj me shpirt t'ju shoh të lumtur. Faleminderit që më bëre të përjetoj emocionit e që në rrigjyshe, ndihem e bekuar dhe me fat njëkohësisht. I love, të uroj të bëhesh edhe 100 vjeçe, të rritesh e shëndetshme me prindrit pranë. Së bashku më mua këti urimi bashkohet dy shkystemi, në Nashega të Zelera, të Zelina, të Zejona, da i Baqime të Tajirën, da i Dionisi dhe teta Fëtën, Gjati Bilbili dhe motra jote, kushurin dhe kushurira. Sot doni të tregoni se jeni të gjithë aty me ty pavarësisht mungesës fizike. Të trashëgoheni dhe ajla të vej edhe 100 vjeçe, pasi ta kesh përshëndetur pjesën e familjes tënde, do të donim edhe një valle dhe vallen më kanë thënë se duhet ta marrin te Zejona me vajzat me familjen. Urime të trashëgohet të kemi jetën e lumtur edhe 100 vjeçe ajla. Nuk